frik nga përhapja e virusit vdekjeprurës ndalohet një çift kinez në Durrës, ja si rezultuan. Frika e përhapjes së virusit kinez i ka pushtuar të gjithë dhe të shumta janë masat që janë marrë edhe në vendin tonë për ta parandaluar atë. Mësohet se një çift kinez që kishte mbritur në Shqipëri përmes portit të Durrësit i janë nënshtruar kontrollit mjekësor për të verifikuar nëse kanë qenë të infektuar me koronavirusin e ri. Pas kontrollit mjekësor ka rezultuar se çifti ishte i pastër dhe nuk ishte infektuar. Ata kishin 3 muaj që udhtonin nëpër Europë përpara se të vinin edhe në Shqipëri. Pas kontrolleve mjekësore janë lënë të lirë.